të fundit ka një trend rritës të personave që janë mbi peshk. Kjo si pas studimeve të ndryshme të kryera jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajone Europë. Por cilat janë shkaqet që çojnë një person në mbi peshk dhe nga ana tjetër, cilat janë sëmundjet që mund të rrezikojë ky person? Ne sot në jashtë Tiranës do të përpiqemi të japim përgjigje këtyre pyetjeve. Shumë popullësia shqiptare jo vetëm po rrezikohet nga mbi pesha. Të thonat, flasim për një trend rritës gjatë 10 viteve të fundit, e kjo si pasojë një sër arsyesh, si keq ushqyerja, faktorët mjedisor dhe stresi. Sipas raportit të fundit të IShP-s, rreth 45% e femrave dhe 53% e meshkujve të moshës nga 15 deri në 59 vjeç në Shqipëri kanë rezultuar mbi peshë gjatë vitit 2018. Në 10 vitet e fundit, obeziteti u rrit me 10% tek femrat, ndërsa meshkujt kanë qëndruar thuajse në të njëjtat kuota. Në këtë studim, ajo që bie në sy është edhe një element tjetër, përsa i përket nivelit arsimor, ku 49% e femrave që rezultuan mbi peshë kishin një arsim të ulët ose mesatar, ndërkohë vetëm 35% e tyre ishin të arsimuara. Ndërsa për meshkujt ka një raport të përmbysur, ku obez paraqiteshin ata që kishin arsim të lartë, sesa ata persona me arsim të ulët. Por nëse do të referohemi vlerave për sa i përket grup moshës së rritur, në fakt kemi dy dukuri. Dukuria e parë ka të bëjë me grup moshën për sa i përket meshkujve, ku në këtë 10 vjeçar, në këtë periudhë pra kohore prej 10 vjetësh, ne nuk kemi një ndryshim për sa i përket prevalencës pikërisht mbi peshës dhe obezitetit, kemi qenë 53% gati 10 vjet më parë dhe jemi përsëri në të njëjtën vlerë. Ndërkohë që kemi një rritje për sa i përket kësaj vlere tek femrat. Për fat keq, tek femrat ne kemi qenë në një vlerë 39%, ndërsa si vjet kemi rreth 45% e grave të grup moshës, pra 15 deri në 59 vjeç janë mbi peshë ose obez. Të qëndrurit mbi peshë krijon pareati tek ata persona që rezultojnë të tillë. Pasi edhe pse mbi pesha mund t'i ketë ardhur për arsye të tjera shëndetësore, përsëri, kjo nuk i shpëton nga diskriminimi që i bën shoqëria. Shpeshherë janë familjarët që i drejtohen me etiketime apo me sulme që në vend që t'i bën mirë mund të i vendosin edhe ta ngarkojnë me ankth, me stres edhe deri diku mund të çojnë edhe depresion të këtyre personave. Por çfarë është obeziteti? E cilat janë kriteret që një njeri klasifikohet si obez sipas specialistëve. Kur themi obezitet, mua më vjen në mendje një person ku masa e tij dhjamore është aq në tepri sa na ndikon në gjithë parametrat shëndetësore të tij. Një pacient kronik ku duhet trajtuar dhe sensibilizuar për situatën në të cilën shprehet gjendja e tij shëndetësore
jo vetëm duke e parë të thatë situatën si një person që estetikisht nuk i pëlqen vetja dhe duhet ulur ajo pesha që ka një mas të konsiderueshme. Sigurisht që obeziteti nuk klasifikohet në rast se jemi 90 kg dhe ne do ta klasifikojmë tjetrin obezitet sepse parametri pesh nuk është një element vetëm klasifikues ose BMI, body mass indexi, nuk është vetëm një parametër klasifikues. Përbërja trupore është një parametër klasifikues. Në rast se kemi një person 90 kg ku 70 kg të masës trupore të tij është masë muskulare, nuk mund ta klasifikojmë obez sepse është 90 kg. Për ta vënë në kontroll mbi peshën ekzistojnë zgjidhjet, por një prej formulave më të suksesshme të praktikuara kudo është vënja në funksion në një grupi multidisiplinar, ku përfshihen dietologu, që garanton një numër të kufizuar kalorish në ushqim, aq sa janë të nevojshme për të rënë nga pesha, instruktori i palestrës për ta kombinuar dhe me aktivitet fizik, dhe mjeku, duke u konsultuar me të. Në fakt, mu përqenë shumë mere në rastet tila, sepse edhe personi vetë ndjen një ndryshim radikal të trupi. Në koha që shkurëtër, jo me një sforcër shumë të madhe, nuk është nevojshme, sepse sa më shumë peshë të kesh për të humbur, ose për të këthyre në gjendje të shëndeshme trupore, aq më shpejt është ndryshimi në fillim. Kështu që një kohë shkurëtër, dikute 3 muaj, 4, deri në 6 muaj, personi shikon shumë ndryshim të trupi vetë, edhe unë kam pas, mund të kem pas 4-5 raste me raste obeziteti të gradeve të larta që për punë 6 muajsh kemi arrit një rënje prej 10 muajve prej 35 kilesh. Obeziteti është kthyer në një sfit tani më, ku kontakti me mjekun ose dietologun duhet të jetë i pashmangshëm, pasi nëse ky kontakt humbet, atëherë rrezikohet që sfida e kilogramëve të rikthehet. Nuk mund të kërkojmë tek një person obez asnjëherë një ulje të menjëhershme të peshës, asnjëherë një ulje të madhe të peshës. Sepse ana psikologjike, ekuilibrat trupor, të gjithë këto janë elementë që prishen, që na çojnë në tendenca shumë të larta në pike shumë të larta të peshës. Edhe pse pacienti obez nuk ka aftësinë që të ta ulja të peshën në mënyrë të menjëhershme, si që kërkon në momentet e para kur takohet me operatorin përkatës, me profesionistin e trajtimit të rastit të obezitetit. Kështu që do ulim një peshë të caktuar, ku në gradin e rëndë klasifikohemi, pastaj të shikojmë që mund të bëjmë të kirurgji bariatrike, të vendosim një nga elementet për të ngushtuar stomakun, për të bërë bendazh të stomakut, për të bërë një bypass të stomakut. Çfarë vlerësojnë pastaj kirurgët që mund të jetë ndërhyrja më e duhur për personin në fjalë? Sipas një studimi të kryer në vitin 2016, Shqipëria renditet në vendin e 74 nga 180 vende të marra në konsiderat, përse i përket mbi peshës. Kundryshe nga viti 2014, obeziteti në popullsi paraqitej 18.1%, ndërsa 2 vite më vonë, Shqipëria renditej në vendin e tretë në rajon me 21.7%. Nëse ne do të krahasohemi me trendin europian apo global, ne nuk është se jemi thuaçi dukuri më vete. Ne po shkojmë pikërisht, jemi pjesë e këtij trendi ku obeziteti gjithmonë më shumë po bëhet problematik. Mjafton të kujtojmë studimin e fundit që vjen nga një analizë kryer nga Instituti i Metrik dhe i Vlerësimit të Shëndetit në Seattle, i cili mori në konsiderat 195 shtete, duke krahasuar riskun dietetik të barrës së sëmundjeve në nivel global. Dhe bëhet fjalë për periudhën nga 1990 deri në 2017 dhe konkluzionet e këtij studimi, një studimi realisht shumë të madh, një analizë shumë të madhe, tregon që faktorët dietetik dhe risku dietetik luajnë një rol shumë të rëndësishëm sot për sa i përket barrës globale të sëmundjeve dhe për sa i përket gjithashtu edhe vdekshmërisë. Mbi 10 milion njerëz kanë vdekur prej sëmundjeve të shkaktuara nga obeziteti vetëm në 2017 në nivel global. Por sa rol luan keq ushqyerja në përfitimin e obezitetit, në kohën kur ushqimet e shpejta, të parapërgatitura
të industrializuara, me yndyra shtazore të koncentruara me sheqer dhe në sasi shumë të larta të kalorive, janë kthyer në një shqetësim gjithnjë në rritje, për shkak të konsumimit të tyre në masë, jo vetëm nga të rriturit, por edhe nga fëmijët. Pra një sër faktorësh të cilët nuk mund të trajtohen veç e veç, por duhet patjetër që të ketë një qasje gjithëpërfshirëse të këtyre elementëve në mënyrë që ne të bëjmë të mundur minimalisht të mos lejojmë më që obeziteti të rritet dhe pastaj të kemi një trend ulës të mbipeshës dhe obezitetit në popullata. Jeta sedentare është një tjetër element, ku kudo përdoret makina dhe nga shumë pak persona ecën në këmb ose aktiviteti fizik. Efektet e saj negative sipas ekspertëve të fushës, të cilët merren me rastet e shtuara të obezitetit, janë të shumta. Obeziteti është një situatë multifaktoriale, që nuk vjen vetëm nga keq ushqyerja, por keq ushqyerja lidhet me jetën sedentare që jemi duke vazhduar dhe në rritje. Sa më sedentar të jemi, patjetër që ne nuk mund të kufizohemi në kalori, aq sa të na favorizojë që ne duke ndëtur ulur gjithkohën, të bëjmë një regjim me 1200, 1400, 1600 kilokalori dhe të pretendojmë që jemi duke marrë të gjithë elementët ushqyer. Sepse obez mund të cilësojmë dhe një fëmijë 12-13 vjeç ku normalisht marrja e elementëve ushqyes duhet të jetë në maksimumin e tyre. Kur çështja vjen tek paraqitja e mirë dhe një trup i tonifikuar, këtë e duan të gjithë, sidomos në një botë që gjithnjë më shumë po merr vëmendje pamja vizuale. Frekuentimi i palestrave mendoj që anon më tepër nga meshkujt, nga ana meshkujve. Meshkujt mi peshë që të frekuentojnë palestra. Thema mi peshë janë pak ndjeloj ndrojte, ka shi që kanë, ka shi palestrës, ka shi stëvizis palestrë. Edhe për shkak të mos informimit, për shkak të frikës nga stëvitja, se mos e egzagjerojnë stëvitja, diçka. Edhe tentojnë të ruin stërvitje në natyrë, për shumë të vazhdojmë me lëvizet natyrë, me ecje, me vrap të letë. Në aspektin social, gjithashtu duke vendosur këtu dhe elementet kulturor, më përpara, aspekti fizik nuk është se kishte atë të rëndësi që ka sot, e cila rëndësie po vjen me hapa galopant. Deri diku mund të themi që para viteve 90, rrah mund të shihet dikë që ishte pak kilogram mbi peshë, dhe madje për fëmijët që ishin të shëndetshëm, ekzistonte fjala fëmijë beu, në idenë që ishte i ushqyer më së miri, apo kishte këto veçori të cilat vërtet pëlqeshin. Kurse më pas, më njëherë me mediatizimin e figurës së bukur që duhet të jetë qoftë gruaja dhe burri, ne i përqasëm këto pjesët perëndimore ku fizikisht duhet ishim elegant dhe dihet në proporcion edhe me gjatësinë ku çdo person i di më së miri se si duhet të jetë. Të gjithë specialistët që merren me personat mbi peshë krijojnë një marrëdhënie besueshmëria, ku luajnë edhe rolin e psikologut në terapinë e ndjekur, në mënyrë që rezultatet të jenë sa më të kënaqshme dhe në favor të klientit. Obeziteti nuk është vetëm një çështje estetike, por ai krijon dhe sëmundje të shumta si sëmundjet e zemrës, hipertensioni, kanceri, diabeti e të tjerë. Mbipesha është bërë faktor ndikues për rreth 600 milion njerëz me hipertoni arteriale, 177 milion të sëmur me diabet, 20 milion të prekur nga kanceri dhe 20 milion me sëmundje të zemrës e të arterieve të trurit. Sot gjithmonë më shumë po marrin rëndësi faktorët mjedisor, të cilët po e shtojnë, janë, se të thuash, element kaq të shtuar negativ, të cilët e kanë bërë këtë situatë kaq problematike sot, që ne të kemi këto vlera alarmante. Një grup mosh në rrezik nga mbipesha janë edhe fëmijët, të cilët, nëse nuk do të marrin një edukat familjare të ushqyer të shëndetshëm, kanë predispozit, në bazë edhe të trashëgimisë gjenetike, të bëhen të rritur mbipeshë. Nëse do të referohemi të dhënave, përsa i përket grup moshës 0 deri në 5 vjeç,
të gjithë rreguesit nutricional të kësaj grup moshe për fat të mirë krahasuar me të dhënat e studimit të parë të bërë në vitin 2008-2009, kemi një përmirësim të ndjeshëm të këtyre tregueve, nëse unë do të përmendja vetëm vlerat e mbipeshës, do të thosha që nga 22% ne kemi zbritur në 16%. Jolanda na tregon se në ato kohë pati një nismë kombëtare për të minimizuar numrin e fëmijëve obez, i cili është një shqetësim në të gjithë botën. Kjo edhe për shkak të marketimit që i bëhet disa produkteve jo të shëndetshme, por që fëmijët i konsumojnë, pasi duke qenë në kontakt me televizionin ose celularin për një kohë të gjatë, ata kthehen në viktima të këtyre reklamave. Ne patëm një feedback shumë pozitiv në dy aspekte. Së pari në gjithatë të pastrimit që ju bëm mjediseve shkollore përsa e përket aksese që fëmijët kishin për ushqime të pashëndeshme brenda shkollës, gjithashtu përsa e përket aktivitetit fizik, cili është një element shumë i rëndësishëm, pati një ndryshim të kurrikulës në atë periudhë, nga 2 në 3 orë të aktivitetit fizik në kurrikulën mësimore. Gjithashtu ju kushtua dhe më shumë vëmendje tereneve sportive, të cilat ishin jo vetëm disponibël gjatë orës së mësimit, por edhe pas mësimit. Pavarësisht se raportet e fundit kombëtare të IShP-s tregojnë për shtim të rasteve obeze tek femrat, sërish në total vjet re një nivel i qëndrueshëm në përqindjen e obezitetit, nëse do të krahasonim raportin kombëtar të vitit 2013 me ato të vitit 2016. Nga studimet tona, nga intervistat e shpesha që kemi bërë me grup popullatash, të rriturish, por edhe fëmijësh, ne vëmre që njohurit në fakt përsa i përket mënyrës së të ushqyerit janë shumë të përmirësuara në popullatën shqiptare. Ndoshta ka faktorë të tjerë që duhen marrë në konsiderat për të kuptuar pse nuk ushqehen shëndetshëm, pse nuk janë aktiv, ose pse e neglizhojnë me dashje ose pa dashje këtë element të rëndësishëm nëse bëhet fjalë për neglizhencë të këtij rriturit. Por unë kam vërej që sa herë që ne pyesim prindër, ata kanë një vëmendje të veçantë për të ushqyer fëmijët në mënyrë të shëndetshme. Elda është 25 vjeç dhe prej një viti e gjysmë ka filluar të mbajë një regjim ushqimor strikt për humbjen e kilogramëve. Ajo përveç se kujdeset për regjimin ushqimor, ushtron gjithashtu edhe aktivitet fizik. Ndihem shumë mirë me trupin tim. Jam ndjerë atëherë kur isha mbi peshë, ndihem edhe tani që kam stabilizuar pak peshën time. Kam mbajtur një regjim ushqimor shumë të mirë. Vazhdoj të mbaj, unë jam kundra dietave strikte, këtë kam thënë gjithmonë. Por një regjim ushqimor që të jemi të shëndetshëm dhe të kemi jetesë të shëndetshme për gjithmonë edhe jo një periudhë një mujore sa do mbaj një dietë. Kam provuar shumë regjime vegetariane, vegane, mesdhetare, po ka përfunduar me regjimin që më pëlqen më shumë mua, më thënë që ajo që trupi im preferon, nuk i fut gjëra që nuk më pëlqejnë, më thënë zgjedh ushqimin tim. Por megjithatë, Elta pranon se gjatë kohës që ka qenë mbi peshë ka pasur edhe komente negative, që kanë dashur me dorë mos ta prishin imazhin e saj për veten, duke i mbytur pozitivitetin. Kam një imunitet shumë të fortë ndaj komenteve negative, edhe më pëlqen shumë kjo gjë të vetja, por sigurisht ne jemi njerëz dhe çdo gjë që ne na rrethon ndikon tek ne. Jo drejt për drejt ndoshta, për ndikon në një farë mënyre. Atëherë unë jem një vëndivuse shumë e mirë e vetes time, prandaj i them që është pa njohuria që flet. Dikush tjetër mua nuk më njeh dhe nuk e njeh historinë time dhe gjykon nga pamja jashtme. Edhe këtë duhet të mësojmë që nuk duhet ta bëjmë. Po jam ndjerë jo keq, po më vjen keq për ta më shumë se sa për veten time. Enida është një nënë e re e cila kujdeset që në familje të gatuaj gjithë një shëndetshëm, për të parandaluar kështu çdo mundësi minimale
mbi shtimin në peshë. Për ne nënat familjare, që jemi për ditë në punë, tetë orar dhe kthehemi shumë vonë në shtëpi, është shumë e lodhshme, është e vërtet, por është një kënaqësi, sepse ti duron kënaqësi familjes tënde për të ushqyer për ditë, shëndetshëm dhe për të shmangur të gjitha ushqimet, le të themi ushqimet jo të shëndetshme që ne konsumojmë jashtë. Diçka që unë kam nisur të bëj me familjen time, është që ne mos të konsumojmë as gjatë fundjavave që jemi në shtëpi, mos të konsumojmë ushqim jashtë, të ham në për restorante, por ti zhvillojmë këto aktivitete, le ti quaj aktivitete për shembull një natë amerikane me hamburger, apo një natë meksikane, një drekë meksikane me ushqim meksikan, ti organizojmë në familje dhe ti konsumojmë bashkë, gatojmë bashkë dhe i konsumojmë bashkë, është një kënaqësi për të tre ne. Vite më parë, ajo në tregon se me vullnet të hekur dhe regjim ushqimor, humbi një peshë të konsiderueshme prej 10 kg, të cilat nuk i mori më asnjëherë. Peshën nuk e kam humbur me regjim ushqimor vetëm, e kam humbur dhe me palestër, me ecje, me aktivitet fizik, me një kombinim. Gjithashtu vjet kam dhe vjet kam jamar me palestër dhe kam dhe me ushqyerje të shëndetshme dhe kam humbur dhe vjet disa kilogram, të cilat kam vendosur prap tani që të jem shumë rigoroze ndaj dietës, ndaj ushqimit ditor të shëndetshëm. Enida është nga ata njerëz që gatuan me produkte të zgjedhura, që i blen në fshat ose produkte që shiten në për dyqanet bio, gjithnjë të kontrolluara. Madje, këtë praktik, her pas here e ndan edhe me kolegët e saj të punës. Gjatë drekës, kur konsumoj drekën në punë, mundohem që edhe me kolegët që kam afër të u flas për ushqyerjen e shëndetshme. Megjithatë, është një tendencë tani që janë me që po vjen edhe stina e verës, shumë nga kolegët e mija janë duke ngrënë shëndetshëm, disa e porosisin jashtë ushqimin që vjen dreka dhe darka e gatshme, me kalori të numëruara, shumë të tjera janë duke bërë disa dieta dhe ato pak të vështira, por më kryesorja është që ta kemi në mënyrë jetesën. Por me gjithse jetesa e saj është të rësisht e shëndechme, në blogun personal me gatime, ajo nuk ka mundur do t'i shpëtoj shijes është shqiptarve, për gatime me bazë brumi. Sensibilizimi i bërë nga institucionet e shëndetit publik dhe propaganda e kryer për tyre viteve të fundit ka bërë që pikërisht fëmijët të jenë në fokus të prindërve për t'i dhënë ushqime të kontrolluara dhe për të mos bërë një jetë sedentare.